Çmimet e karburanteve kanë shënuar një tjetër rritje ditët e fundit për të shtatën herë radhazi në vetëm pak muaj. Për ata që ofrojnë shërbimin taksi në Durrës, ky shtrëngtim jo thjesht i ka penalizuar, por i ka skandalizuar. Për Adrianet, taksisti Kujtim Demiri shpreh se situata e krijuar po i tron drejt vanimentimit. Dihet që jo na penalizon, po na skandalizon fare më mirë me thonë, për arsye se ti llogaritë me atë çmim që kishim edhe s'po përballoqim dot. Jo ne që jemi shërbim taksi. Edhe popullit e kuptoj duke ditë se që gjendje është popullit sot, e kuptove, që fukur e liku dhe të rritje e shpivit të karburantit. Po ne ku të shkojmë, që do t'i kërkojmë pas e gjejtë, që do t'i themi. Ne me të shpiv që ishte dhe se përbaloshin, jo me këtë rritje që përbazon ngritë akoma. Më dhe është shumë e vështi për ne, si do mos i erë, ne i natë falimentum në këtë gjendje që është, në këtë shpiv që ka karburantit për momentin. Se shteti taksat dhe i kërkojnë gjitha i paguj, me kuptove dhe kërkojnë puna dhe këtë rritjen se përbëllojnë dhëtë. Për shumë e vështirë nuk e di ma zetë se si përbëllojnë dhe i tani. Me qëse rritja çmimit të karburantit i ka vënë përballë një sfide, këta operator po i përbëllojnë vetë kosto të shtuara, duke mos i rritur tarifat për shërbimet që ofrojnë për qytetarët. Në këto kushte, ata kërkojnë mbështetjen e shtetit. Shumë më pak klientës, me gjitha të ne prapë se prapë ne po i bajmë koris tonë to. Se klienti s'kine që mi thënë, se klienti është mësu me të shmim, e kuptove, edhe kur ne të shtje, e kuptove, ingajmë shmimin, e kuptove, le që sarit të përbalojnë. Pra, nuk i kemi rritur shmimin. Në asë jesë i kemi rritur shmimin, edhe i bajmë korris ne, e kuptove, i bajmë korris tonë. Nuk e disi si do shkoj ka punë, e kuptove, po të shikosh gjithë taksit, e shumica e në falimentim, po falimentojnë. Nuk e dim se shteti asë pas, po ashtu. Pak të në sidomos, nuk është po bredhi me makinë për qef, po ne i në shërbim poplit. Edhe shteti pak të në të gjë, si që bo bojësi, si që bo t'ja bojë dhe taksi. Në të këtë një kompensim. Po, kompensim për punë, sidomos për ne që i në shërbim poplit. Është të pa mundur që kur dikush të drejtohet për halë, mos e ndimosh. Tregon taksisti Demiri, duke vënë pik pyetje vimësi në aktivitetit që kryen, pasi vlera aktuale një litri karburanti, po shkon drejt 200 lekve të rinj. Ne na vjen zor kur na vin për shku spital, ç'e di themi, bo kaq lek, e kuptove apo jo? Na vjen zor se s'ka ku të shkojë, se i shikojmë të shpuri, i shikojmë kështu. Ne më kur e morim për qef se do morë njëri makinën e taksisë sot. Po dhe për hallë për probleme. Ishë smunë, ai thot 2000 lek kam thot, hajde më çojmë u këtu aty. Ku do të çesh me 2000 lek? Me 2000 lek s'ka pat makina. Që nga viti 2021 çmimi i naftës është rritur disa herë, ndërsa aktualisht ka kapur vlerën 192 lek të rinj për litër. Aktorët e tregut pohojnë se arsyeja kryesore lidhet me shtrëngtimin e karburantëve në bursa. Një tjetër faktor është aplikimi i paketës së fundit fiskale, e cila parashikon indeksimin e aksizës me inflacionin, që ka filluar të zbatohet nga tregtuesit. Aktualisht nafta në vend ka kapur nivele rekord. Ndërkaq, kryeministri Edi Rama ka cituar shtrëngtimin e naftës, benzinës dhe gazit si një problem të përgjithshëm sot.